Të nderuar shikues, mëngjesin e sotëm në studion e editarit në A2CNN është bashkuar me ne për diskutimin e këtij mëngjesi zonja Ina Zhupa, zëdhënëse e Partisë Demokratike. Mirëdita dhe mirë se vini. Faleminderit për ftesën. Zonja Zhupa, është data 10 shkurt, nesër është 11 dhe ne festojmë 100 vjetorin e Tiranës si kryeqytet, një datë e rëndësishme dhe një vit historik. Po e vërtet, nesër Tirana zgjohet 100 vjeçe. Por vërtet është një qytet i të rinjve dhe është një qytet që mbledh të gjithë shqiptarët, duan apo s'duan, do të vinë këtu për qoftë edhe për të kryer procedurat ndryshme dhe për ta jetuar qytetin e Tiranës. Qytetin e Tiranës sot e gjen ndoshta për çudi e gjen në një farë mënyrë të ngjashëm me 100 vjetorin për elementet e një kryetari bashkie që nuk është zgjedhur aty, po është emëruar siç 100 vjet më përpara, ku e vendosen me një dekret Fuat Toptanin, edhe velia sot vjen jo nga zgjedhjet, por ndryshon shumë në këto 100 vjet, sepse Tirana vërtet është zgjeruar, zmadhuar, ka marrë një pamje tjetër. Sot janë munduar, Bashkia e Tiranës është munduar që të organizohë një farë ceremonie për 100 vjetorin. Dhe ajo që shquhet në fakt është që ata vazhdojnë në mënyrën se si kanë qeverisur këto 5 vjet. Pra i kanë dhënë dy damka Tiranës, një e keqmenazhuar dhe 2 e vjedhur. Pse i them këto dhe për këtë 100 vjetor? Bën në sheshin Skënderbej me motivin e një sheshi të bllokuar nga i cili nuk kalonte trafiku, me idenë që do të organizohen aty dhe koncerte dhe manifestime. Ishte një nga argumentet kryesore. Eksakt. Kurse koncertin për 100 vjetorin kanë vendosur të bllokojnë një shesh tjetër, sheshin Nënë Tereza, duke bërë nesër atje koncertin në orën 19. Dhe kanë një javë që bllokojnë edhe sheshin Nënë Tereza përpara përgatitjet, ashtu siç do ta bllokojnë dhe mbrapa për të hequr elementet e audios edhe pajisjet e tjera. Kjo tregon një keqmenaxhim, pra në të voglën e vet edhe me rastin e 100 vjetorit, tregon që ne harxojmë parat për një gjë dhe nuk ja marrim funksionin e saj mbrapsht, por bllokojmë sheshe tjera, rëndojmë trafikun e Tiranës. Pra keqmenaxhimi është karakteristik që e gjen sot Tiranën në 100 vjetor. Dhe elementi tjetër është Tirana e vjedhur, siç vidhen çdo ditë pafund fondet e Tiranës, tenderat e Tiranës, rrugët e Tiranës, hapësirat publike të Tiranës me leje ndërtimi. Në 100 vjetor në mënyrë simbolike janë vjedhur logoja 100 vjetorit, i është marrë truman, pra një logo e vjedhur, dhe kënga për 100 vjetor që u mor Londrës, pra një këngë e vjedhur. Dua të bëj një ndërhyrje të vogël. Unë kam parë një njoftim të kryetarit të bashkisë në kohën kur po përzgjidhej logoja, i cili njoftonte se ishim në limitet e afatit për të dërguar secili prej nesh propozimet tona. Po, edhe kur bëjnë tender, kështu e bëjnë një thirrje të hapur, secili mund të çojë, por në fund e kanë vendosur dhe kush do fitojë dhe janë përgati edhe video. Po më thoni se edhe kur flasim për logon janë tendera formal. Dhe kur me sa shikoj unë, pra duke marrë parasysh rezultatin që doli si gjithë të tjerat, një logo e vjedhur, nuk besoj se qytetarët e Tiranës, ata ishin ata që na lajmëruan për të na thënë që kjo është logo, sepse ne gjitha informacionet nuk mund t'i dim. Qytetarët e Tiranës nuk do t'i zgjidhnin vetes për 100 vjetor një logo që ishte e vjedhur nga diku tjetër, apo kënga e Tiranës. Ka këngëtarë të mrekullueshëm Tirana edhe me motivet tironse, të cilat mund të ishin shumë mirë simboli për 100 vjetor. Ku është marrë kënga dhe si identifikuat që është huazuar? Kënga është marrë nga Londra, është kënga e Londrës dhe fjalë për fjalë është përkthyer, vetëm se ushqimet tipike për shembull të Londrës, ai thoshte avokado tost, ne thoshim fasule me pilav, domethënë ishin ndryshuar këto për shtatur, por ideja, teksti, mënyra se si video, gjithçka tjetër është marrë nga kënga Çfarë është Londra për ty. Ishte edhe kjo një sinjalizim që erdhi nëpërmjet qytetarëve, nëpërmjet mediave sociale, për ta parë neve, sepse kuptohet jo çdo gjë mund të ndiqet, çfarë këngësh kanë kryeqytetet e tjera. Por janë qytetarët, janë shumë të ndjeshëm në këtë pjesën se si po e festojnë 100 vjetorin. Ndërkohë që nuk ka asgjë, për shembull që me rastin e 100 vjetorit, Erën Velia të tillë deklaronte që do ruajmë historinë, kulturën e Tiranës, monumentet kulturore. Prandaj do doja t'ju pyesja, si e mendoni, si do e kishit ideuar ndryshe të ishte një 100 vjetor i denj për kryeqytetin? Po, për shembull, nëse do të ishte 100 vjetor dhe unë do të kisha ndorë që të merja vendime për këtë 100 vjetor e para, nuk duhet prekur trashëgimia kulturore historike e Tiranës. Dhe gjëja e parë që do t'i laftoja është Teatrin Kombëtar, hajta rinovojmë bashkë dhe ta ruajmë ashtu siç është. I bën letër Europa Nostra dhe i thot hajta ruajmë bashkë dhe këta i thonë jo, nuk duam ta ruajmë. Sepse për koincidencë ky 100 vjetor e gjen pezull çështjen e Teatrit Kombëtar dhe do ishte festimi më i bukur që këta të tërhiqeshin nga ajo gjë që kanë bërë 2 vjet rezistencë, aleanca
e teatrit të tërhiqen dhe thoshin për këtë 100 vjetor ne do të dedurojmë Tiranës teatrin që meriton historinë e vet, se ajo është historia e Tiranës. Për këtë 100 vjetor duhet të ruajmë cirkun e Tiranës, ta rinovojmë, duhet të ruajmë muzeun, pra duhet t'i kthehemi atyre që e identifikojnë 100 vjet Tiranë, nuk e identifikojnë kullat, e identifikojnë pikërisht këto monumente kulturore, historike të trashëgimisë që ka Tirana. Për këtë 100 vjetor duhet tritur personalitetet e Tiranës, tiranësit e vjetër, ata që kanë bërë historinë e Tiranës, ku janë ata? Pse nuk i begenis Tirana? Pra pse vetëm kur vjen një artist i huaj që vjen për 3 orë në Shqipëri, japim Chelsin e Tiranës, bëjmë gjithade eventi, bëjmë fanella etj. A mos ndoshta duhet presim manifestimin e nesërm që është paralajmëruar për pasdite? Apo i dim emrat që janë të evidentuar për aty? Me sa dim, pra njoftimet publike se gjithçka, me sa dim aty është një koncert i madh, festiv me këngëtarë shumë të mirë të Tiranës, në fakt është e vërtet, por është ka edhe një fjalim i kryetarit bashkisë, nuk e di nëse do fusin në agjendë edhe kryeministrin. Pra thoni se personalitetet që meritonin të gëzonin këtë ditë mungojnë aty. Mungojnë. Të paktën në listën publike. Të paktën në listën publike dhe të paktën në eventet që duhet dishin bërë paraprakisht, pra mos të lënë çdo gjë në orën 19 në shesh ku edhe njerëzit kanë ardhur për koncert dhe ti nuk mund t'i mbash aty me fjalime etj me historinë e Tiranës. Gjërat duhet organizuar sipas tipologjisë vet dhe nderimet bëhen në vendin e dur dhe nuk bëhen në shesh, në koncert kur njerëzit kanë ardhur për të festuar. Pra e gjithë qasja që duhet për 100 vjetorin e Tiranës duhet të respektonte pikërisht çfarë po feston 100 vite. Pra traditën, njerëzit që kanë dhënë më shumë për Tiranën, historinë e Tiranës, elementet kulinarinë e Tiranës që mund ta bënë në një panajër më vete edhe për të thirrur turistë edhe për të rizgjuar në një farë mënyrë atë që është Tirana. Pra duhet të konceptuar si një festë e madhe për të kujtuar çfarë jemi nga vim dhe ku duhet shkojmë, dhe jo si një mënyrë për të treguar keqmenaxhim edhe vjedhje, se mua kjo nuk më pëlqen. Me gjithë mënyrën e mirë që dua ta shikoj se 100 vjetori, dua ta shikoj që hajt po bëjnë diçka etj, dua të bashkohemi në këtë 100 vjetor, nuk e shikoj dot sepse unë nuk bashkohem dot as me keqmenaxhimin dhe as me vjedhjen. Megjithatë, kryebashkiaku është zotuar se do të jetë një vit i plot feste ky 100 vjetor dhe na mbetet shohim provat e çdo dite, duke nisur me festën nesër. Po, e vërtet, por ajo që mua më dhëm më shumë është që kryebashkiaku do të bishte mirë të zotoj që nuk do të vithte të paktën në këtë 100 vjetor ose do të bënte disa rregulla më të mira për qytetarët dhe mjafton do ishte mënyra më e mirë për të festuar për Tiranë, të kurseni. Do të them një gjë, vendimi i fundit i Bashkisë Tiranës edhe kjo si nënë e re e kuptoj më ndryshe tani, ndoshta më para nuk do isha kaq sensibël, ishte që të hiqte 50.000 lekshin që i jepte bonus familjeve. Bonusi për foshnjat e sapolindur. Foshnjat e sapolindur dhe të dhuronte me idenë një shporte që do ta hedhin tender dhe do ta marrë një X produkt. Ne e dim se si funksionojnë tender. Përpos kësaj që nuk do jepet më 50.000 lekë dhe do jepet një sport që ka bindjen që vlerë do ta ketë më pak, kjo sport nuk është e domosdoshme për familjet. Unë kam më mirë një 50.000 lekë e përdor aty ku kam nevojë dhe fëmistim, sesa një kupull që ma zgjedh bashkia se mund të madhurojë njerëzit e afërt. Megjithatë, ju jeni një nënë e re, e morët këtë bonusin e bashkisë? Po, e mora. Mora bonusin e bashkisë. Pra bonusi ka funksionuar. E mora unë bonusin e bashkisë sepse shkoj dhe i ndjek dhe mendoj që ato janë paratë e mia. Pra nuk besoj se duhet të lë asgjë pa marrë nga ky shtet, ndërkohë që kam kontribuar pafund në këtë shtet. Kam dhënë taksat atimi nga rroga, nga pazari që vlen. Pra është një kthim mbrapsht nga taksat që janë. Nuk është një nder që mua po më bën Velia apo Rama, dhe patjetër që do shkoj ta marr çdo gjë që do më jepet mbrapsht nga taksat e mia, se jam qytetare e përgjegjshme. Por më vjen keq që nënat e tjera që do të lindin do të japin diçka që ndoshta s'do e përdori kur. Kushdo që është nënë e di që bebet nuk janë një lloj. Njëri e përdor një krem caktuar, njëri ti bën alergji dhe nuk mund ta vendosi bashkia se çfarë kremi do vetë marrë. Pra kjo sport e parashikuar nuk besoni se u shërben nevojave të foshnjave. Nuk i shërben në radhë parë dhe e dyta do bëhet pjesë e një tenderimi, pra një abuzimi dhe do të heqet nga ajo 50.000 lekë që ata e merrnin dhe e përdornin për nevojat e tyre. Nuk ishte 50.000 lekë, nuk është asgjë kur ke një fëmijë të vogël, ta kesh parasysh është minimumi, por të paktën është diçka që dhe merr mbrapsht nga taksat e tua. Dhe këtu unë shikoj përsëri atë keqmenaxhimin. Bëni veprime të vogla që i shërbejnë qytetarëve, e festojnë më mirë 100 vjetorin sesa festat mëdha, të cilat nuk i shërbejnë në fund të ditës qytetarëve. Le të rikthehemi edhe për pak minuta Partisë Demokratike, ju jeni pjesë e zyrës së shtypit në selin blu. Ka pasur një standard të ri ose një risi në ekranet tona që vjen nga Zoti Basha, një mënyrë e re komunikimi. Ka filluar të përdor më rëndom rrjetet sociale
sociale ka zbarkuar më shumë në terren në biseda me qytetarët. A është kjo diçka e re apo po i jepet zë më shumë sepse shpesh tingëllon ose të krijon përshtypjen sikur është në një fushatë elektorale në vijimësi e sipër? Ç'është e drejta zoti Basha thjesht ka zgjedhur që në këtë moment ta reflektoj atë që bën, ndërkohë që më përpara këto takime me qytetarët, takimet që ai bënte në Prefet në Tiranë me grupe të ndryshme, me studentët, me pensionistët e tjerë, nuk i reflektonte në rrjetet sociale, pasi ai besonte që kontakti drejt për drejt ishte i mjaftueshëm. Pra unë mjaftoj që të takoj edhe pra jo të demonstrohet publikisht. Ajo që ka ndryshuar në fakt është që njerëzit kanë nevojë ta shikojnë edhe atë që ndodh, sepse jo të gjithë arrin ta takojnë. Jo gjithë të shqiptarët mund të arrin ta takojnë zotin Basha, por ata që takojnë të paktën të jenë në një mënyrë përfaqësuesit e atij brezi apo asë kategorie e tjere, dhe është mirë kur bënd sidomos lidhjet live Facebooku, kur çdo mund të futet dhe të bëj pyetjen e vet, kur takon njerëz dhe i reflekton ato takime për të marrë edhe komentet mbrapsht, sepse ne thash nuk mund të njohim këtë do, nuk mund të flasim me këtë do, mundohemi të flasim me sa më shumë veta. Dhe kjo është një qasje, ndërkohë që ti ke një kryeministër që nuk pyet askënd, nuk dëgjon askënd. Në fakt edhe kryeministri ka bisedat e veta interaktive në Facebook. Po, por nuk dëgjon njerëzit. Pra kur bën takimet, ajo që ndryshon nga zoti Basha është që kur kryeministri bën takimet, blindohet qyteti, shkon me helikopter, nuk del dot në terren. Kur e keni parë vizitën e fundit të Ramës nëpër qytet? Nuk do ta shihni dot sepse po të dalë nëpër qytet nuk do të marrë afeksionin e dur dhe nuk do të marrë atë feedbackun e dur nga qytetarët. Ata ishin para pak ditësh në Fier dhe ikën me vrap nga Afrika e naftëtarëve atje dhe nuk ndaluan. Kurse zoti Basha del lirë në qytet, shkon me makinë, ecën me këmbë, shkon në kafe, pra është një njeri i mirë pritur nga qytetarët. Në këtë rast dua t'ju pyes, nga ky akses i ri që zoti Basha ka me qytetarët ose që e bën më publik dhe interaktiv, a ka një lloj impresioni tek ata dhe tek zoti Basha, sepse duhet të ketë një lloj refleksioni nga të dyja palët? Është e vërtet. Unë për vete do të flas për një kategori që e njoh shumë mirë, që janë studentët. Dhe studentët kur e takojnë zotin Basha, janë studentë të cilët nuk kanë lidhje fare me pjesën partijake, studentë të cilë studion. Apolitik, pra nuk është janë të forumit, apo dhe vinë atje me një dëshirë, po e takojnë zotin Basha në forumet ndryshme dhe në për fakultete, dhe kur dalin kanë impresione të ndryshme, sepse media ndonjëherë është shumë selektive në mesazhin që jep 2 minuta atë që do vetë, atë që bën lajm. Ndërkohë që programi i partisë është më i madh, aftësitë e zotit Basha për treguar personalitetin e tij, shkollimin e tij, atë që ai ofron, janë shumë të mëdha se ç'mund të prekë një emision televiziv, sado më i gjatë i qoftë në Shqipëri është 1 orë e gjysmë. Dhe vërtet ata dalin shumë të kënaqur, dalin me pyetje të reja dhe unë them që është gjëja më e mirë që zoti Basha po bën në takimi individualisht dhe takimi në grupe të vogla të qytetarëve në mënyrë që ata vërtet ta njohin nga afër. Ndoshta do të ishte një formulë e pranueshme për çdo lider. Po, besoj se liderit është mirë që të dëgjojnë qytetarët dhe pastaj të marrin vendime. Dhe unë besoj që zoti Basha do ta vazhdojë këtë dhe kur të jetë kryeminist, se ky është çelësi i suksesit. Të dëgjosh, të reflektosh dhe të bësh atë që i shërben më shumë qytetarëve. Urojmë të jetë kështu. Ju falenderoj që ishit këtë mëngjes këtu. Faleminderit shumë për ftesën, ishte kënaqësi.